Vërsa ke ketë statusit të minatorit, sepse këtu u përmend, ne për statusin e minatorit jemi duke punuar me të gjitha sindikatat dhe fatmirësisht edhe zotëri që kam në krah, që o drejtori Asalami, po dhe të tjerë në ministri, kam punuar direkt me profesorët e sindikatat për të zakonisuar një draft. Dhe sot që flasim këtë draft, ndodhet në Ministrinë e Financave dhe së fundit, së bashkët në Ministrinë e Financave duan të bëjnë një draft projekt ligj të konsoliduar, ku adresohen problematika të minatorëve apo dhe kategorive tjera të statusit në punë, në mënyrë që të kemi një zgjidhje të përgjithshme.